E financimit të partive, të fushatave, aksesin e barabartë në media, imagjinoni, 90% të mediave të kontrolluara nga qeveria, se do vi më poshtë këtu. Garancitë kundër keqpërdorimit të burimeve administrative dhe zbatimin efektiv të këtyre garancive, pra. Mendoj se ky është formulimi më ligjor, më i drejtë i farsës elektorale në Shqipëri. Mosfunksionimi parlamentar. Ne, siç e dini, jemi opozitë. Çështja e dytë madhore pas zgjedhjeve, ne kemi shtruar pamundësinë tonë për të kryer detyrimet tona kushtetuese ndaj zgjedhësve në Parlamentin shqiptar. Mohimin e drejtave tona kushtetuese në mënyrën më brutale, si kurrë më parë në historinë e pluralizmit në këtë vend. Polarizimi politik, shkruhet në raport, përshkruhet si përpjekje për të minuar mbikëqyrjen parlamentare. Pra, qëndrimet e tyre, përjashtimet masive të deputetëve e të tjerë kanë si qëllim të minojnë mbikëqyrjen parlamentare. Po kush e bën mbikëqyrjen? Opozita në radhë të parë. Se deputetët e shumicës kanë qeverinë. Ata duhet të mbikëqyrin, po janë të verbër. Nuk mbikëqyrin. Po opozita s'mund të jetë e verbër. Opozita e ka detyrë kryesore mbikëqyrjen. Pra, mbikëqyrjen parlamentar. Besimin publik dhe funksionimin efektiv të institucioneve demokratike dhe të komisioneve parlamentare. Kërkon fuqizimin e komisioneve parlamentare. Kushte pune. Jo mbajtjen e dokumentacionit, mosdhënien e dokumentacionit deputetëve. Mos paraqitjen në interpelanca të kryeministrit, ministrave e të tjerë. Ndaj dhe janë dalë në këtë çështje si një çështje kryesore e demokracisë shqiptare. Ne kemi bërë dhe do bëjmë çdo përpjekje për të përmbushur misionin tonë. Ne nuk tërhiqemi. Ne nuk bojkotojmë, se qëllimi, gjithë qëllimet e këtyre akteve të paimagjinueshme që kanë kryer këta gjerë sot, kanë qenë që ne të braktisim parlamentin, po jo ne absolutisht, Ne nuk braktisim, por ne qëndrojmë në pozicionin tonë duke denoncuar dhe rezulton që e drejta vonon, por nuk harron. Tani imagjinoni ju se çfarë shkruhet pra këtu për parlamentin. Sundimi i ligjit dhe antikorrupsioni. Lubi Balluku është në çdo rresht. Në çdo rresht. Dhe e paskim ne këtë. Që në kanë fjalë tona atje, nuk është Lubia me hajnit e saj bashkë me Ramën. Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian rikujton se imuniteti parlamentar është pjesë e kornizës kushtetuese të krijuar për të siguruar funksionimin e duhur të institucioneve demokratike. Thekson se çdo vendim në këtë drejtim duhet të merret rreptësisht në përputhje me dispozitat kushtetuese dhe procedurat ligjore të vendosura pa ndërhyrje politike dhe pa vonesë të pajustifikueshme. 3 muaj Edi Rama, duke u bërë avokat i shpërfytyruar i vjedhjeve të tij dhe duke menduar se shqiptarët janë budallë dhe nuk kuptojnë që s'po mbronte Belindën, po po mbronte veten e tij. Fraza pa ndërhyrje politike dhe pa vonesë të justifikuar Është pra goditje direkte për Ramën. Goditje direkte për Edi Ramën, i cili ka ndërhyrë politikisht, ka vonuar sa ka mundur. Dhe Belindën sigurisht. Tani jemi këtu. Çfarë tregon kjo gjuhë këtu? Kjo gjuhë tregon se nëntë vende të Bashkimit Europian kanë ngritë zërin për raportin e ndërmjetëm të themeloreve, të këtyre proceseve, të shtetit ligjor, të zgjedhjeve, të parlamentit dhe me radhë. Nëntë vende. Dhe tregon për shqiptarët se pse nuk është pranuar raporti i bardhë. Si përgjigje, pas tre muajsh, nxjerrin një mashtrues profesionist, ministrin e Jashtëm i cili në vend të dorëheqjes para shqiptarëve, vjen e thotë nuk është e vërtetë se është votuar, nuk është votuar. Po sigurisht që nuk është votuar. Atë e din ajo. Kush tha që është votuar? S'është pranuar të votohet. Dhe nuk kalohen me mashtrime, po kalohen duke u thënë shqiptarëve, duke pasur përgjegjësi jo si vasal i Edi Ramës, po duke u thënë shqiptarëve se kanë këte 1, 2, 3, 4, 5, të gjitha problemet që kanë shtruar. Ja ku është ai padroni i tij, Vuçiçi. Të gjitha i publikon. Sepse në në Coelho ka përfaqësues të qeverisë shqiptare aty. Dhe ai është i detyruar t'jua thotë shqiptarëve. Siç ja u thotë Serbia, siç ja u thotë Mali i Zi, siç ja u thotë çdo vend tjetër përveç Shqipërisë. Që sillen si mafiozë ndaj qytetarëve të vet. Dhe vjen ai për të dhënë sqarime gjoja për IBAR-in, dhe thotë se nuk është votuar, domethënë është i dezinformim, ç'është ajo dezinformim. Nuk është votuar se s'kanë pranuar të votohet. Se kanë shtuar kërkesa, kanë shtuar, shtuar kërkesa dhe është ndruar raporti fare sa për dijeni të shqiptarëve. Ta dinë shqiptarët, raporti që kanë dorëzuar në IBAR presidenca është ndryshuar krejtësisht. Pikërisht falë ndërhyrjes së vendeve të tjera. Po këto s'duhet t'i themi ne, s'ka nevojë t'i themi ne. Këto duhet t'i thotë qeveria që e ka aty përfaqësuesin. Po qeveria ndjek kritere të matjes. Dënon edhe korrupsionin në rritje dhe rënien e Shqipërisë me disa vende, 11 vende brenda një viti në raportin e Transparency International. Kërkon forcimin e transparencës. Tani, të dashur miq, të dashur qytetarë, kemi denoncuar me dhjetra herë si deputetë qëndrimin asgjësimin e ligjit të konfliktit të interesit. Ligji i konfliktit të interesit, të dashur qytetarë dhe qytetare, është ligji themelor që u.